Atasun. Aqë të bukur. Dikur shkëlqenin me një vezullim verbues. Sot, po atasun. Tretur në kujtime. E të venitur shohin atje tej. Për te viteve, për te dhimbjeve, largë në harresën e lotëve. Sa shumë i desha sytë tu, se driti jepnin shpirti tim, edhe në ëndër e shohatë të ëmblin vështrim, dhe në zëmër thellë i kam si kujtim.